E gjitha është një show që bën Edi Rama me vaksinën, ndërsa nuk ka asnjë lloj transparencë dhe kjo tregon pavësinë e këtij pushteti për të menaxhuar situatën nëpër cilën po kalon vendi. Shpreh kështu ish deputeti i Partisë Demokratike Bart Spahia, i ftuar në emisionin Autoktonus në televizionin Rozafa. Spahia shton se sjellja e vaksinave dhe mungesa plotë transparencës rreth tyre është treguesi pavësisë së strukturave për qenë në krye të punës. Sot nuk nisi vaksinimin në Shkodër. Do të kishte sens fillimi i vaksinimit në Shkodër nëse çdo qytetar i Shkodrës do të kishte mundësi sot të dilte nga shtëpia dhe të bënte vaksinën anti-Covid. Sot që vetëm një shfaqje për mendimin tim e egzageruar, e shëmtuar e kryeministrit të Shqipërisë, i cili nuk humbet rastin edhe me një aspekt kaq rëndësishëm për jetën dhe shëndetin e qytetarëve të bëj show mediatik, show elektoral, duke dhënë përshtypjen se po funksionon vaksinimi në Shqipëri, kemi fillu vaksinimi në Shqipëri, nga jugu në veri, ndërkohë që kjo nuk është as pak e vërtet. Pa ia foli edhe për situatën emergjente në Shkodër, ku akuzoj qeverin për neglijens totale ndaj banorve. E konsideroj jashtëzakonisht minimale prezencën e shtetit në ato zona, do duhet ishte një reagim absolutisht i një tjetër niveli, i një tjera për masave, do duhet ishin aty ditë natë, strukturat e shtetit për t'i garantu edhe njëherë thashë jo vetëm shëndetin dhe jetën e qytetarëve, por edhe shumë aspekte tjera të rëndësishme. Pa ia foli edhe për programin e Partisë Demokratike për shëndetësi, ndo u shpresë me 25 prill, qytetarët do votojnë ndryshimin.